Përshëndetje miqtë e emisionit Glamour. Edhe këtë të djelë do të shoqërojemi bashkë me tëftuarin tim sot në studio. Do të flasim për të bukurën, do të flasim për punën, për buzëqeshjen, gjithmonë për një punë të cilën ai e bën me shumë përkushtim. Një laps në dorë gjithmonë e shoqëron duke sjellur piktura të ndryshme, ata të cilat së fundi në dy ekspozitat e tij i ka bërë me përkushtimin më të madh të mundur. Me mua sot në studio është Sani Bajrami. Mirë se erdhën në studio. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi që jam prezant këtu me ju. Atëherë, do flasim pak për çështjen e studimeve, sepse po sa kam përfunduar 2019-ën apo jo? Po, është e vërtetë, studimet i kam filluar unë në Universitetin e Tetovës, dhe më thënë në drejtim të artit figurativ, atje kam qenë një studenti përgjithshëm, dhe më thënë drejtimi pedagogik, i gjithë përfshirës, kam qenë studenti si skulptor, grafist, dhe më thënë gjithë degët e artit figurativ, por në fund të vitit 4 duhet të përcaktohesh në një drejtim të cilin ti e mendon që mund të jesh shumë më i mirë dhe mendosh se e gjesh vetën shumë më lehtë për në të ardhmen të krijosh diçka dhe vendosa të merrem me pikturë dhe atë drejtim e doja dhe vazhdoja të punoja. Si fillim normalisht ishte pak sa e rëndë sepse u dash të mendosh shumë më thellë çfarë të krijosh, nuk ishte më të bëje vetëm si ai fillimi kur hira me një detyrë që ta japësh dhe të bësh atë çfarë shohish me një model përpara, por këtu është kritikisht më ndryshe sepse ti duhet të mendosh në atë se çfarë mund bësh në të ardhmen, domethënë të shprehësh emocionet tua nëpërmjet ngjyrave. Dhe vendosa si temë kryesore, domethënë normalisht duke biseduar edhe me profesorin tim Melik Arslani, të cilin e falenderoj shumë për kushtimin e tij ndaj meje që kemi bashkë vepruar si tonë këtë drejtimin tim artistik dhe vendosa të merrem me motivin e kalit. Para se të vim këtu, tek ekspozita e parë është kjo, apo jo? Po është. Do të desha të ndalem pak në detaje gjatë këtyre 4 viteve brenda studimit, sepse më theksove që ke qenë pjesë e pandashme edhe skulpturës, sepse të shkërkuar, apo jo, ka qenë një rrugtim bashk me edhe me lëndë tjera të cilat kanë ardha, apo jo, edhe dizajni grafik. Po. Diçka që nuk të bëri për vete, janë këto drejtime dhe vendose që tjetë piktura. Unë që në fillim, do më thënë, artin e kam... Apo e kishtë qartë që do përfundosh me pikturë? Unë të kthehem fëmiris time, unë që në fëmirin time e kam patur një farë talente, sepse të gjithë kolegët e mi të asaj kohë dhe tash e din që unë kam qenë talent në këtë drejtim, për në shkollë të mesme isha në gjimnaz dhe nuk kishtë se e kisha edhe shumë dëshirë të vizatoj, sepse gjithë e dim pak edhe ne si nxënës orët e vizatimit nuk i kemi edhe aq për zemër, por kam qenë një sportist, në atë kohë kam menduar më shumë për sport, por çdo herë në mendjen time, do më thënë, kam menduar të merrem me artë, nëse nuk ecën edhe shumë sporti, dhe ato mendimet i kom patë shumë të qarta atë idejnë, dhe kur vendosat të merem në këtë drejtim, kam dashur që në fillim që jemë gjithë përfshirës. E gjete përkrahjen e miqve, familjarve, atat të cilët? Përkrahjen nuk e kanë prit që unë të merem edhe shumë me pikturë, sepse unë kam qenë një sportist, dhe me thonë shumë i përkushtuar, por arti në brendësim time gjdoherë ka qenë, dhe thashe dhe më herët edhe si fëmi, unë e mbaj mend të edhe me motërën time, dhe me thonë që unë bashkin ato manifestimet, shumë i vogël këndonim bashkë dhe unë ishaj që edhe me qifteli e shoqëroja. Duhë thamë se që në fillim unë ka fletur ajo arti në brendin time. Por, dhe me thonë të kthehemi të studimet, gjatë studimeve unë kam qenë shumë i përkushtuar, si që cekat edhe ju më herët, tek drejtimet qera, si skulptura, grafika dhe këto, dhe kam punuar mjaftë shumë me shumë përkushtim në se cilën dek të artit figurativ, por pikturën e kom patur gjithmonë në mendje që piktura qeta jo thelpsoria, dhe me thonë që unë dë vazhdoj.
Sani, ma thuaj pak çështjen e ligjëruesve, profesorëve. Kanë këtë sensin e nuhatjes për ku mund të jesh më i mirë? Ta kanë thënë ndonjëherë gjatë orëve të ndryshme në drejtime të ndryshme? Për shembull të ndalesh te piktura ose të ndalesh te skulptura, e ke bërë këtë dialog me profesorët e tu? Është vërtet që në fillim ti kur merr atë hapin për të studiuar arti, e ke shumë, do të thënë, hapin sepse e pa... shumë do të thotë edhe për krahja e tyre apo jo? Po, normalisht duhet kur ti del me një produkt. Është për krahja e tyre, por normalisht ti duhet pak veten ta njohësh në atë drejtim se sa mund të arish, por vizatimi është ajo që ti të përcakton që nesër sa mund të arish në këtë lloj fushë, domethënë. E unë mendoj se që është edhe profesori it mendon që nëpërmjet vizatimit të shoh ti deri ku, domethënë, përcaktimin tënd në pikturë dhe aftësinë tënde më herët që mund ta zhvillosh, domethënë krijon një farë koncepti ose ideje në atë çfarë she gjatë orëve, domethënë praktike që ti i ke gjatë punës tënde, domethënë që e bën. Domethënë vizatimi është, nëse ti je, domethënë një vizatues i mirë, unë e kam thënë edhe shumë më herët, nëse ti e njeh artin figurativ, domethënë lapsin, ti shumë më lehtë ke nesër të qesh një piktor i suksesshëm, sepse vijat ata janë ajo ngjeshmëria që ti mund t'i ngjesh gjatë viteve, domethënë radhazi duke punuar gjatë studimeve. Ti nëse fillon të ngjesh atë çfarë bën me anë të lapsit, unë mendoj që ti shumë më lehtë ke të qesh një grafist, të qesh një skulptor, shumë i sakt, të qesh një piktor. Unë për veten ti me flasë, unë kam qenë një student që e kam njohur vizatimi dhe kam punuar shumë këtë drejtim dhe mendoj që sot për hapa shumë të shpejt, duke marrë parasysh që kam qenë student në drejtimit pedagogik, unë për një kohë shumë të shkurtër, 3 vjeçare, kam arritur të kem 2 ekspozitat të mia personale dhe disa kolektive. Do me thënë, kjo është që për 3 vite unë marrë shumë lavdata dhe shumë vlerësime. I përkushtohesh me shpirt. Do me thënë, po. Përfundimi i studimeve të sjell dhe një dëshirë shumë të madhe për të qenë pjesë e ekspozitës tënde të parë personale, apo jo? Po, është vërtet, unë gjatë studimeve normalisht je shumë entuziast ndaj punës që ti bën dhe normalisht unë mbeta si student i vetëm në atë drejtimin e pikturës. Dhe bashkë bisedonim me profesorin tim, ai kishte besim më tek unë, nuk kishte ato dilemat e fillimit që kur hira në studime, të mendoj tash se normalisht ai ka shumë edhe student dhe nuk e di çdo njërin sa mund të arrijë nesër, por duke parë ai një shkatësi time, domethënë profesionale, në hapa shumë më të shpejtë dhe ai ishte i bindur që unë në këtë drejtim e kam rrugën shumë të dur dhe vazhdimisht thonte që ti do të arrish në këtë drejtim, jam i bindur dhe mendoj që ja kam arritur me sukses për këto vite që i kam bërë, të krenoj do me thane edhe mentorin tim, por edhe familjarët, miqët edhe shumë njerës të qerë që më rrethojnë. Teman, si e ndave? E kishe menduar gjatë një periudhe më gjatë apo si erdhi tema ekspozitës? Sepse është shumë interesante, tema, dhe gjatë bisedës neve do të ilustrojmë pikrisht edhe me... është të vërtet. Tema kishte të bëjë me figurën, motivin e kalit, në bashkë bisedim me profesorin tim, unë vendosa, dhe me thanë, të merem me figurën e kalit, jo rastësisht në këtë drejtim, ki drejtim është, sepse gjatë familjes time, babai im bleti një kal të cilin e ka ruajtur vetëm për bukurinë e tij dhe unë si adhurues i kësaj kafshe, një kafshë shumë fisnike për mua. Dhe duke biseduar, unë po i tregoj që do të merrem me këtë motiv dhe mendoj të diplomoj në këtë drejtim. Do të thonë një figurë shumë karakteristike apo jo? Është, për ta trajtuar sidomos në pikturë. Edhe është pak një sfidë në vete, sepse gjithë e dim anatomia kalit është shumë e zorqme, sepse ti duhet t'japish
sidomos atë bukurinë që e ka ajo. Po në formë psikologjike e ka analizuar pikrisht këtë kafshë që ta sjellish ashtu siç po është e vërtetë sepse po të mos isha shumë një studiues i thellë ndaj kësaj kafshe, sot nuk do të arrija të kem edhe një sukses që për veten time ta pëlqej këto lloj pikture që bëj me motivin e kalit, por edhe një pjesë dërmuese e madhe e piktorëve brenda dhe jashtë vendit e kanë pëlqejtur këtë motiv ashtu siç unë e trajtoj. Domethënë me një motivin e gjete, po frymën si a dhe kësaj figure. Motivi, domethënë ishte i qartë që unë të merrem me këtë lloj kafshe. Fillimi ishte shumë i zorshëm, edhe ishte shumë më i rëndë për mua, shumë sfidue, sepse edhe kapacitetin e për të krijuar diçka, atë çfarë sqaroja në bashkë bisedim me profesorin tim, thujte mos se kjo është një temë shumë e rëndë, motivi i kalit është shumë. Unë i thoja domethënë se e njoh këtë motiv, edhe sikur të mos ta njihja, unë e dua sepse e kam patur në shtëpi, i tregoja domethënë historitë e fëmijërisë time dhe vendosa të merrem. Normalisht fillimi është shumë i rëndë dhe për po unë duke qenë se jam një piktor shumë këmbgulës, domethënë kërkoj vazhdimisht atë çfarë ngjej ta shprehi, luftoj për atë dhe domethënë kjo ishte hapat e parë ishin të rrezikshëm, por dal nga dal unë fillova të shprehi ato ndjenjat e mia, emocionet dhe duke i dhënë frymë domethënë asaj çfarë krijoi. Mendoj që sa piktura erdhe në këtë ekspozitë? Në këtë ekspozitë ka patur mbi 60 punime, domethënë gjithë me figurën e kalit. Dhe sa kohë të morën këta 60 punime? Këto 60 punime kanë marrë shumë kohë, thashë se kam filluar prej periudës fakultetit, por edhe mbas dhe afërsisht të një vjetë, pun një vjeçare ka qenë që unë jam marrur me këtë lloj motivi, por mendoj që gjatë ekspozitës kam qenë shumë i kënaqur sepse duke marrë kritika mjaft pozitive, mendoj që ja kam arritur të shprehi atë çfarë, ato emocione që i kam patur gjatë periudhës, domethënë shumë më të hershme për t'i shfaqur në pikturë. Derisa more kritika pozitive, vetë undave i kënaqur me gjithë punën të cilën ti e ke bërë? Unë çdo herë them që para se apo kërkon gjithmonë më shumë nga vetja. Është vërtet që unë çdo herë para se me marr një hap për të bërë një ekspozitë, unë fillimisht duhet të jem shumë i kënaqur me veten time, domethënë atë çfarë i krijoj, unë i përkushtohem shumë, unë shumë herë them që unë duhet ta pëlqej shumë një vepër për ta postuar në rrjet social, jo më të bëj një ekspozitë, domethënë kam qenë i përkushtuar në maksimum, normalisht mund të ketë mangësi sepse piktura s'ka fund, unë nuk jam perfekt. Por mundohem qem me atë sa mundem, mundohem qem sa më profesionist në këtë drejtim. Mendoj që ja kam arritur. Ja kam arritur sepse ndonjëherë thom vetes se nuk kam bër asgjë. Por kur mendoj shumë gjatë për këto vite, domethënë un jam i ri ende në moshë dhe për 2 vite pikturë un kam arritur të krijoj shumë me shumë vepra dhe shumë vizatime që beson nuk i mbaj mend edhe vet. Po. Kaloj ekspozita e parë dhe ti me njëherë me gjithë këtë energji, me gjithë këtë dashuri për punën tënde, vazhdon të përgatisish dhe ekspozitën tjetër. Ndalesh në një temë pastaj? Domethënë me qenë se bëra një ekspozitë të parë dhe ishte një entuziazëm shumë i madh për të filluar, domethënë në përgatitjen për të krijuar një ekspozitë të ditë. Kjo ekspozita e ditë ka lindur edhe rastësisht, nuk është se e kam menduar, asë nuk e kam menduar, dhe me thënë edhe këtë kohë që jemi tash, vazhdojmë ende të jemi në këtë pandemi, që ka kapluar jo vetëm ne për gjithë botën. Unë gjatë kësaj periudhe ndodhesha në Itali për 6 muaj i izoluar, sepse a gjithë shkova për të studiuar master dhe gjithë rrugët, dhe me thënë, ati mbetën, dhe duke qenë se ishim të izoluar, unë fillova të mendoj se çfarë mund të krijoj për veten time dhe për njerëzit të cilët normalisht kuptohet që mbeten të izoluar dhe
E kemi mundësinë, qoftë edhe në përjetës sociale, diçka të postojmë që... E kishe të vështirë brenda izolimit të gjeje frymëzimin? Ishtë pak sa e vështirë, por kjo pandemija... Apo ishte pikrisht tema e cila të rrethonte në çdo moment, kështu që e hodhe më njëherë në letër. Ishte vështirë, por kjo friga e pandemisë, sikur edhe kjo pak për artistët është një gjë... Anë pozitive, sepse artistët këto lloj mundësi i shfrytëzojnë, dhe me thanë, në përmjet ngjarjeve ose diçka që i rrethon një ndodhije, ata të shprehin emocionet e tyre duke i ngërtirë me atë çfarë shohin. Dhe ishte e zorshme, për tash kam bërë gjatë kësaj periudhe unë vetëm vizatime me laps, çdo ditë rregullisht kam punuar, temat kanë qenë të bëjnë edhe shumë me... Këtë periudhë, me thonë, jem përkushtuar të shprehi diçka që njerëzit çfarë ndjejnë dhe çfarë shohin në përmjet kësaj pandemis të trisht. Dhe, me thonë, kryesisht tema ka patur të bëj edhe titulli i kësaj teme ka qenë një shkëndijë në kohë izolimi, të cilën temë kam biseduar bashkë me motrën time, e cila më ka ndihmuar dhe të cilën duhet të falemenderoj. Zakonisht në bashkë bisedojmë për diçka që, do me thomë, e kam si një... Si udhërëfyes, si përkrahës. Po, një përkrahës, e cila më ndihmon vazhdimisht për ndonjë ide. Dhe ekspozita si lindi. Ekspozita lindi me qenë se unë bëra shumë punime gjatë kohës izoluar në Itali dhe fillova të mendoj unë kur të shkoj në Maqedoni pse mos të hapi një ekspozit të tilë me këto punime dhe tash kryesisht punimet kanë patur të bëjnë me labs dhe kam u thuar në fëmirin time në pas fëmiris, dhe me thonë fëmirin time në fshat, në vendin ku kam lindur në Bosovs, dhe pastaj kur jam shpërngullur në Tetov, kam prekur edhe një pjesë të asaj që kam udhëtuar, dhe me të thonë, kjo është... Si e pritën këtë temë kur erdhe në Tetov, sepse gjithë ne kemi pas sa të kudo prekje në përmjet të ekranit televiziv, se qëfar ndodha, po jo, me pandemin në botë. Por gjithë këta që e pan në përmjet syrit artistik pikrish këtë temë, si e komentuan? Ishte diçka befasi, sepse gjithë janë mësuar muat më shojnë pikturë, dhe me thënë me kështu në gjira, dhe kjo loj ekspozite ishte pak edhe qesharake, sepse une kisha bërë edhe shumë portrete, dhe me thënë karikatura, që këtë lëngjarje me... Të figurave të njohura, po. Figura normalisht... Artistike, politike, edhe kështo, po. Gjithë përfshirë se ka qenë, du me thonë, edhe figura edhe aty ka qenë, edhe figura e kalit, e fshatit ku kam lindur, ishtë pak më prekse, du me thonë, se gjithë ata që shumica morën pjesë, dhe në gjenin atë, sepse edhe ata e këshin përjetuar të njëjtën, du me thonë, atë qëfar e kam menduar unë, dhe ishtë shumë ma e le dhe ma e pëlqyeshme të shohish diçka të cilën jo vetëm artisti që i ka prezentuar, për edhe publiku është shumë prezent si nga ana vizuale, ashtu edhe në atë qëfar mendojmë ne. Stani, ma thuaj pak këtë çështjen e shkuarjes tënde në Itali për studime master, apo jo? Po, me qenë... E kishe menduar këtë pjesë që t'jesh pjesë e masterit në Itali dhe jo diku tjetër? Ke pas të është ndo një prekje më heret, ndo një eksperiencë? Do me thënë, gjatë studimeve, unë gjithajer kam menduar për të shpërngullur diku, të filloj, do me thënë... Ti e ke menduar që edhe studimet edhe shpërngulljen të bësh njëkosisht, apo jo, që të ngelesh atje si artist? Ashtë vërtet, edhe isha shumë me, do me thënë, me një mjaft, me një përkushtim të madhë, do me thënë, atë drejtim, e thashe dhe ma herët, dhe me thënë, në bas studimeve, në bas ekspozitës, unë vendosat të iki në Itali, atje për studiuar, por me qenë se pak mori një stagnim dhe një kjo puna e pandemis, pak i prishi edhe planet që i kisha menduar, po unë bërën registrimin në master. Por nuk ishe mundësi që ta...
pati mundësi, do me thanë për të marë, thashëm dhe erë se kjo pandemia ishte ajo që mua më ndali dhe pse nuk kishe mundësi. Po me kadimin e kësaj unë nuk besoj që dëshira ju të shuar, apo jo, do të vazhdosh nuk timin të. Nuk është se është shuar dëshira, për unë dhe njëherë kur kam një vullnet shumë pozitiv për të marur një rukëtim dhe momentin që mund të mdovin shumë ngecje, pak sa dëshprohem dhe me njëherë filloj të gjej një zgjidhje tjetër dhe... Kjo e bje që ke gjetur një rrugë tjetër tash, apo? Nuk, për momentin unë mendoj njëherë të merem edhe këtu dhe shfrytëzoj rastin këtu të shpalos diçka për të treguar, sepse unë kam filluar të mendoj të hap një galeri këtu në Tetovë dhe po tash edhe më herët mendimet i kam shumë dhe ato ëndrat i kam shumë më të thella dhe të larta, për tash, momentin që kjo pandemia vazhdoj ende të zgjat dhe unë nuk mund të rria rahat pa bërë një diçka që për veten time të jemi kënaqur, për edhe për të tjerët dhe mendoj që një herë të merë me... Çështja e galerisë që ndronë ende në kokën tënde apo ka filluar diçka të punohet mbi të? Në këtë temë, do me thënë, kam filluar të punoj në këtë... për këtë galeri dhe mendoj të hapi shumë shpejt. Mendojt këto ditë do e hapë një galeri. A, do me thonë që në kanë finalizuar gjërat? Po, është e finalizuar. Shumë bukur. Shumë bukur që të trebë bëmë lajmë, po, dhe që gjithë qytetarët e Tetovës dhe gjithë tjerët, apo jo, do të kenë mundësi që... Normalisht, une më shumë është kjo një galeri që të tjerët vinë të shohin dhe punën që e bëj, mos jetë më vetëm në për ekspozitat kur i bëj, ose në për jetës sociale, por do mund të shohin edhe më afër shumë njerës të cilët e pëlqenjë punën time, do më thanë, do jenë aty, kjo është ajo që farë mund të thënë. Po, ma thuaj pak përvojën tënde me artistët e Tetovës? Përvoja ime me artistët e Tetovës, unë kam qenë... Nuk je pjesë në një shoqate? Jo, nuk jam pjesë në një... Ata të artit figurativ, ndoshta? Nuk jam pjesë në një shoqate, për zakonisht kur në bëhen ekspozitat në përmjet Ministrisë e Arsimit ose Galerisë të Tetovës, marë pjesë, nuk është se nuk marë, por në pjesë në një shoqate nuk jam... Tash më pëlqenë mu, unë shumë jam një tip që punoj pak sa... Tjeshtë unë e doa punën përkushtohem në drejtimin tim dhe nuk jam nga këta që mendoj të futem dikun, të merem me shoqata ose... Unë qëllimi im kryesor është vetëm të punoj dhe që jem një artist shumë i sukseshëm, në qoftë se edhe në qoftë se nuk mund t'i arri të gjitha ato andra që farë i mendoj, jam i bindur që do t'jem një piktor shumë që për veten i knaqër, për do kenë edhe për qëfar të mësojnë edhe shumë të kjerë generatat të reja. Ma thuaj pak edhe përvojën tënde, ndoshta ka ndodhur, apo është një ofertë, apo do të ndodhë në të ardhme në një ekspozit ndoshta ndërkomtare, apo një udhtim tëndin diku jashtë? Po, tash, me qenë si i bëra di ekspozita këtu në Tetovë, normalisht unë mendoj të hapë ekspozitat jashtë vendit, që të uftoj, po. Se normal është qëlimi për të qenë prezent edhe në vetën dhe të tjera, dhe me thënë jashtë Balkani. Ajo është qëlimi të kemë një ekspozita shumë personale, për gjatë kësaj periudhe unë nuk është se nuk kam marrë edhe pjesë në ekspozita, dhe me thënë jashtë vendis që është Italia. Kolektive, besoj, ja? Po, kolektive, kam marrur pjesë, dhe me thënë një Itali, diherë edhe në këtë kohë pandemije, mora pjesë me një punim, një ekspozit online, edhe më herët kam marrur pjesë me piktura, edhe këtu kolektive, por qëlimi është normalisht të prezentohem, dhe me thënë edhe jashtë akufive me ekspozita personale, se jo... Po, shumë bukur që e ke gjithë këtë vetbesim dhe gjithë këtë dëshirë për të shprehur gjithat dashuri që ke për artin, brenda vetes, dhe kjo të ka ushqyer, besoj, që nga familia, ashtu si që dhe e ke spjeguar. Tani, vazhdon të kesh për krahjen e gjithat tyre të cilët dikur kam pas dyshime mbi ty? Po, gjithëherë ata kolegët e mi, gjithëherë kanë menduar që unë do t'jem një sportist, sepse kam qenë shumë një tash edhe më erë... Ti tash më e dëshmove që mund t'ja dalish me dëshirat e tua. Po, dhe nuk e kanë pritur që unë do njëherë do jem
kiçë jam, një piktor. Po familjarët? Por edhe familjarët nuk është se kanë pritur edhe shumë në këtë drejtim, thashë edhe më herët se unë jam marrë shumë me sport, por që në familjen time, ti kthehemi familjes time, unë thashë edhe më herët shumë moshë të vogël, manifestimet që unë banin, mbaheshin, dhe me thanë, unë isha me motërën prezent, gjitho kënë, dhe me thanë, dhe mërshim pjesë në këngë, vale, diçka, për gjatë shkollës së mesme filloj të më kthehet kjo nostalgia për vizatimin, ajo fëmiria, dhe isha i bindur që unë diçka do merem me artë, dhe me thanë, isha koke kampë, si dhunë, për këtë drejtim, dhe mendova që sporti, do me thënë, kisha disa probleme dhe... Të ngellet në rend të dytë, të tretë. Në rend të ditë. Dhe mora hapin drejtë këti drejtimi. Në momentin që i kam parë pikturat, më ka lënë një mbrez tja zakonshme, sigurisht portretet, që janë bërë me një shije, me një dashuri, me një përkushtim shumë të matë. Ma thuaj pak këtë feedback-u në këtyre portreteve, si e more? Portreti për mua ka qenë një, si thush, një sfit për të aprovuar veten unë deri ku mund të arrij në këtë art. Dhe portreti më ka ndihmuar më shumë, sepse ne e dim gjithë artistët, portreti është më i rëndë në artin figurativ, po të bësh një portret, ti e ke shumë më lehtë bësh një peisazh, një... Por edhe nesër mund të krijosh ato ideja që të vinë nga mbrenda. Portreti për mua edhe vazhdon të jetë në rendin e parë, dhe me thënë se bëj shumë portrete të miqve. I analizon figurat kër i shikon gjithmonë, sepse duhet ta kesh dopsi këta, apo jo? Normalisht, portreti duhet të ndjesh, fillimisht duhet të ndjesh ti atë çfarë bësh, karakterin e ati personi, sepse ti mund bësh një vizatim, pa as pak mund t'i mos i ngjaje dhe nuk ka shpirt. Portreti dhe unë mundohem, zakonisht t'i jap një lloj gjallërie, jo vetëm një të ngjaje me personin, dhe me thënë që mund t'a bëj. Por është i zorqëm, po unë bëj shumë lojet teknikave të quajmë të portreteve, punoj me laps shumë kreative dhe shumë realizëm. Ju mund të keni fjallin për ato që janë shumë realizëm, se zakonisht njerëzit pëlqejnë atë shumë reale si fotografi dhe nuk... Nuk arrin do njerë edhe të besojnë, bile kjo ka ndodhur edhe në ekspozitën e ditë, sepse këto portrete i kisha unë në shumë realisme. Dhe ishte një gjenjë e papërshkrushme që disa prejtire që vazhdonin të mos e besonin atë që fare kryoj, dhe ishte diçka që ti e ke përbadhe dhe ishojsh. Por për mua nuk është se më ka një rol shumë të veçantë ajo që fare bëj, sepse unë përnoj vazhdimisht dhe tjesht në bëhet qefi kur knaqë të qerët me punën që bëjë. Sani, unë kisha knajsin që të kisha në studio sot. Besoj që me hapjen e galerisë do të jemi në kontakt vazhdueshëm që gjithmonë të cilim gjërat e bukra këtu për gjitha ta të cilët të pëlqejnë, apo jo? Falimderit edhe prej ju, shtë ishte knajsi një biset shumë e kanëshme për mua, besoj edhe për ju. Shumë suksesën të ardhme. Falimderit. Po pra miqë, takimi tonë sot i erdi fundi, në një të radhës sigurisht të djelë në ardhshme. Miru pafshim.